shumë shpejt edhe ta kapim. Ndoshta jo për vitri, po edhe për festat e nëntorit, edhe që ai dhe tre fëmijët e vet të kenë një tardh me trenin në shtëpi. Puna jote janë duke u bë disa shtëpi në përgjithë zonën. Të gjitha. Edhe ne do vazhdojmë të ecim me këtë ritëm, edhe të sigurohemi që të gjitha mbajnë nivelin standard. Në momentin që kjo është një shtëpi tre dhoma kuzhinë për familjen e Fredit, me nusën, me tre fëmijët, dhe është në tokë të vet dhe fillon një jetë e re, do t'i japim këtë shans për të gjithë ata që janë lidhë kontratat për të përpara. Zallëherri ka qenë kantier, siç ka qenë kantier këto vite, s'ka qenë kurrë ndonjëherë. Edhe fal punën që ka bërë Beni dhe insistimit që ka pas dekë bashkia dhe ke qeveria e Tiranës, që ne të vazhdojmë edhe me rrugët e Kasallit, që krezës të bëjmë rrugën e re të Qinamit, të bëjmë shkollën e re të Dritasit. Nuk zgjidhen të gjitha hallat, por në momentin që janë bënë tre rrugë, edhe një sjellës, edhe një shkollë, edhe 40-50 shtëpi, zgjidhen jo pak hallat komunitetit. Po unë besoj që ky projekt i rindërtimit, jo vetëm këtë mandat, por dhe mandatin e tretë qeverisë, edhe dhënia çelësave të shtëpive është dhënia çelësave për një jetë re. Siç besove dhe ti dhe u bë, kështu do bëhet për gjithë, dhe për ata që janë me pallate dhe për ata që janë me shtëpia. Ka shumë politikanë që thonë mos dili nga shtëpia e vjetër, se s'do ju bëhet e reja, po ti e ke pa me prov. Që duke dal nga e vjetra dhe duke mos rrezikuar në një çati që po shembet, ke fituar me besim një shtëpi të re që do jetë tu dhe 100 vjet. Masë mos jemi ne. E di që kemi fut tani të finishit. I pagesave, i shpive, i së rendërtimeve të reja. Kështu që gjersa në bajtën dhe tani, ta qënë për para edhe t'i apim zumë. T'i apim që gaz tani në fund, edhe me këto pagesa që pas kënë si odoksja. Dhe sigurohemi që të gjithi zë vitë e jeni në shpi të reja. Tani që po vija të kretë të zumë, i shqiponjës dhe së jeni në djeni, nga e hënë e kemi një devinim atë, të mjetë shumë mirë me projekti. Nuk besoj që në dhe kapim pra ndërën të tjetër, kapim galerit poshtë. Të Shqiponia, po lipsa që të keti devinim dhe të fokusohemi që të bëdhe kjo galeria e fundit dhe pastaj dhe fillojmë të testojmë fapin e trafiku dhe gjithë fillimit të tjetër. Dhe qa shok po punojmë me tre tune, pra me tre fishin e ritmi që do këshim punuar në një projekt normal. Plus që do vënuam tre vjetë, nga ata që vetë s'kam prek punë me dorë, po s'lejnë as tjerët me punën. Po tani jemi afër fundit. Në buxhetin e këtij viti do të rikthejmë gjitha investimet për kap kalendarin e punimeve që kemi parashikuar.